Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha priti në takim drejtorin politik të Ministrisë së Jashtme Austriake Jan Kikert dhe drejtorin për Ballkanin Perëndimor Johann Sattler. Basha njohu diplomatët austriak me shqetësimet e opozitës. Sipas kreut të demokratëve, në zgjedhjet e fundit u shkelën në rënd standardet përmes blerjes masive të votave dhe ushtrimit të presionit mbi zgjedhësit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha priti në takim drejtorin politik të Ministrisë së Jashtme Austriake, Jan Kikert, dhe drejtorin për Ballkanin Perëndimor, Johann Sattler. Basha njoftoi diplomatët austriak me shqetësimet opozitës. Ai tha se vendi po bën kthim mbrapa dhe zhbërja e standardeve demokratike rrezikon seriozisht ardhmen e Shqipërisë. Sipas kreut të demokratëve, në zgjedhjet e fundit u shkelën në rënd edhe standardet përmes blerjes masive të votave, ushtrimit të presionit mbi zgjedhësit, përfshirje së administratës dhe institucioneve publike në skemën e trysnis ndaj votuesve, kandidimi personave më të shkuar kriminal. Inkriminimi i administratës dhe i politikës deri në nivelin e parlamentit janë shqetësimi i madh për vendin, paçuar deri në fund dekriminalizimin për të cilin Partia Demokratike është e vendosur, Shqipëria nuk mund të ketë ardhme evropiane, ka deklaruar Basha. Keq qeverisja, si pas kreut të Partisë Demokratike, po sjell pasoja dramatike në ekonomi dhe po shkakton padrejtësi të vazhdueshme, çka po nxit edhe numrin e lartë të bashkëqytetarëve që ikin nga vendi dhe kërkojnë azil në Europë, duke vënë në rrezik lëvizjen e lirë dhe pa viza të qytetarëve shqiptar. Kryetari i Partisë Demokratike theksoi se krimi, korrupsioni dhe dhunimi i votës së lirë janë kthyer në pengesë dhe kërcënim të madh për zhvillimin e Shqipërisë dhe për parimin e saj në rrugën e integrimit evropian.